asnjë shpërqendrim. Dita e sotme është shumë e rëndësishme. Dita e sistemimeve. Të kuptuarit e ekuestrias mesjetare futet në historinë e vonit. Hedhja e magjisë moderne, ajo është klasike. Arti përmbushjes së listës, në fakt duhet ta lexoj sërish atë. Spike, çfarë ka për të qeshur? Kjo bukurie e vogël është dhurata e ditëlindjes që i bëra vetes. Është një rubin zjarri. E kam pjekur prej muajsh dhe është pothuajse i bër. Këshillën time, thjesht përdor të gjithë katin si një raft të madh. My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun. A beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat. And magic makes it all complete. You have my Përshëndetje! Ka poni në shtëpi? Dita! Një rubin zjarri është ai? Ai duhet të jetë të paktën 12 karat. Pa përjashtim, ti pare të qerta. Dhe plotësisht i shishëm. Nëse ju aty nuk ju vjen keq? Oh, sigurisht. Unë thjesht erdha për të parë nëse ke ndonjë libër për të për historinë. Mos e gjë e shishme? Sigurisht që po. Javën tjetër është ditëlindja ime dhe kjo është darka e ditëlindjes time. Filloje me këtë këtu. Faleminderit, Xixa. Kam një parandjenjë se pelerinat e bezdisura prej taftaje do të bëjnë një rikthim të madh këtë sezon dhe dua të jem në krye. Shpresoj të jetë e shishme ai sa e bukur, Spike. Unë nuk kam parë kur diçka kaq manitëse. O zot, vërtet të pëlqen, ha? Më pëlqen? Ajo është madhështore. Atëherë ti duhet ta kesh. Kjo perle bukur është bërë për të qenë me ty. Nuk di çfarë të them për këtë. Kjo të fut shumë në mendime. Spike-u im i vogël o zonjar. Faleminderit shumë. Wow, Spike, kjo është një nga gjërat më të mira dhe më bujare që ke bërë ndonjëherë. Unë kur nuk e kam parë Raritin kaq të lumtur. Unë nuk do ta laj më kur këtë faqe. Drejt përfundimit, Spike, çdo poni do të jetë këtu së shpejti. Ja, e përsosur. Çdo gjë duket e përsosur. Jo, krejtësisht çdo gjë. Letër e lagur, unë nuk e kuptoj. Në asnjë mënyrë, Xixa. Unë thash se nuk do ta laj faqen që më puthi Rariti. Mbaroj, Spike, do ta pastroj unë atë faqe. Është e imja. Dalo. Kur nuk do ta bëj. Kur? Gëzuar ditëlindjen! Koha për fest! Juhu! A janë për mua? Do pas që janë djali ditëlindjes. Gëzuar ditëlindjen, Spike? Ti që merë dhurata për ditëlindje? E po, në fakt, kjo është ditëlindja ime e parë në Ponyville. Zakonisht marë vetëm një dhurat nga Xixa. Një libër. Me që jemi tek dhuratat, kjo është linja ime e pelerinave prej taftaje. Unë do të bëj nga një për secilën prej jush. Unë jam frymëzuar nga bujaria e Spike-ut tim të vogël o zonjar, i cili më dha këtë rubin prej zjarrit të bukur, që është një prej gjërave më të mrekullueshme që kam përjetuar.
qëndroj mjaftueshëm për këtë botanie të bukur. Më duaj me të vërtet një re. Mirë, Spike, tashmë më ke falendëruar 15-er. Po filloj të ndihem pak në siklet. E di që vazhdoj t'ju falenderoj, vajza. Dëshiroj që kjo festë zgjasë për gjithmonë. Shoku, festa nuk mund të zgjasë për gjithmonë. Ti duhet të shkosh te këndi kupë sheqeri, sepse torta tha se kishin një surprizë të veçantë për ditëlindjen tënde. S'ka mundësi. Thash që festa nuk zgjasë për gjithmonë. Kjo nuk do të thotë që me ikni tani. Përshëndetje, zotit dhe zonja tort. Ja, ku është dragoni ditës? Ka zëmuar ditëlindje, Spike u vogël. Faleminderit. Kur zbuluam se ishte ditëlindja jote, ne nuk mund të rezistonim pa provuar një recetë të re, safir. Wow! Faleminderit shumë. Wow! Në fillim marr një tufë me dhurata të mëdha dhe tani një tort safiri të mrekullueshëm. Po, çfarë dite? O zot, më fal qershiz. Nuk ka problem. Përse e ka që entuziazmuar? Pikla Rozë më tha se duhet të shkoja të takoja tortat. Sot është ditëlindja ime. E po gëzuar ditëlindjen, Spike. Të doja të kisha diçka për të dhënë. Po. Ja ku e ke. Wow, vërtet? Sigurisht, çdo poni duhet të marrë dhuratë të këndshme për ditëlindjen e vet. Kalofsh bukur për ditëlindje, Spike. Do dëshiroja ta kisha çdo ditë ditëlindjen time. Pitja Rozë ja përmendi ditëlindjen time tortave dhe mora një tortë të vogël. Ja përmenda qershizës dhe mora këtë kapele të bukur. Pyes vetë. Ej, prerje shpejt, a ishte topi bukur që ke aty? A e di që sot është ditëlindja ime? Aha. Kjo është e pabesueshme. Ej, Brumbu, kam ditëlindjen. Gëzuar ditëlindjen, Spike. A nuk do të më japësh ndonjë gjë? Si të thuash, ndonjë dhuratë ditëlindje? Po nuk kam asgjë. E po si thuan për këto lulet, unë do të marr ato. Spike. Oh, më fal, Brumbull. Më duket se Spike-u sot është i egzaltuar më shumë se ç'duhet. Oh, nuk ka problem. Gëzuar ditëlindjen, Spike. Çfarë po bën ti? Ke dal për të kërkuar dhurata tani? Wow! Ke të drejtë, Ziza. Nuk e di se ç'pata. Faleminderit që më solle në vete. Më mirë të shkoj t'ja kthej kapelen qershizës. Nuk ka problem. Takohemi më vonë në shtëpi. Më t'i gëllon mirë, miru pafshim. Kush tjetër mund të ketë dhurata për Spike-un lozonjar? Wow, sa natë e vështirë për të fjetur Spike, pa shëndrën më të çuditshme. Nuk mund ta besoj këtë. Ku i mori të gjitha këto? Çfarë ndodhi? Çfarë më ndodhi mua, Ziza? Nuk e di. Kujto natën e mbrëmshme. A ndodhi ndonjë gjë? Pasi më takove mua? Shkova të flisja me... Spike! Ha? Ti shkove të flisje me kë? Nuk më kujtohet. Ej, ma i mua të globin. Ti nuk e përdor më, ha? Si thua për këtë librin? Spike, jam e shqetësuar për ty. Zakonisht nuk je kaq përfitues. Edhe krahët e mia zakonisht nuk janë kaq të gjatë. Çfarë po më ndodh? Mirë se keni ardhur. Çfarë problemi keni? Ky është Spike-u. Ka
ka diçka që nuk shkon me të. Ai ka qenë sa gjysma e kësaj mase dhe po përpiqet të marrë gjëra që nuk janë të tijat. Mirë pra, pati hedhim një sy ta shohim. Mirë. Vogël ushi lozonjar nuk ndjehet dhe aq mirë, ë? Jetrim, ë, më thuaj, më jetrim. Pra, çfarë mendoni për të, doktor? Evo, unë mendoj se e di kush është problemi. Ai është një dragua. Ky nuk është problemi, ai ka qenë gjithmonë një dragua. Oh, e po, kjo e shpjegon këtë. Dëgjo, unë nuk di gjë për dragojnë, tu unë marrë vesh nga foshqet e ponëve. Ndoshta duhet shkosh tek veterineri. Mirë, shumë faleminderit, doktor. Në fakt, jam pak i hutuar. Më sillni një qenë dhe diagnostikoj me njëherë, me gjarpër edhe më shpejt. Por, ti e me sinqert nuk kam parë kur më parë një dragua të vërtet. Ta vogëllushi i mirë, asa i mirë që je. Ullu? Gjithsesi faleminderit. Eja Spike. Oh, po fillon që të piqet. Unë jam e sigurt për këtë fakt. Po piqet? Pra i thjesht po rritet? Po kjo nuk shpjegon arsyen pse merr gjërat e të tjerëve. Zemra një dragoj është e shtyrë për të marrë gjëra. Një dietë e qëndrueshme që të përshpejtojë rritjen. Pastaj, për masat e mëdha në rritje e bëjnë atë që të ketë më tepër uri. Nëse ky tipar nuk kontrollohet, nëse Spike-u vazhdon të rritet më tepër, shumë shpejt do të ndodhë që ai të kthehet në një përbindësh. Do të thuash, sa më shumë gjëra të mbledh një dragua, aq më e madhe grabitës bëhet? Por si ta ndalojmë ato përpara se të dalë jashtë kontrollit? Nëse doni të ndaloni veprat e tij prej një mostre, duhet ta ndaloni atë të praktikoj lakmin. Spike-u e do! S'ke për ta marrë skuterin tim! Spike-u e do! Ej, Spike! Shikoj një herë këtë fshesën mahnitse. Spike-u! E do! Eja djalosh i madh. Juhu! Spike-u! E do! Lufto sa të duash. Nuk të lë të dalësh që aty. Oh, Spy! Unë sapo e sistemova këtë dhomë. Që të vjedh mollët e mia. Me qa fjala, kush do t'i vithë e gjethet e mia? Mollë ëmbël, ndim. Spike-u po çmendet dhe më duhet ndihma jote për ta mbajtur. Kjo që nga e lezetshme ditë. Spike-u i vogël dhe i ëmbël për çmendet. Më shkrive. Xixa, më merr litarin. Roza, të lutem, mos i jep më torta ati. Nuk po jap.
për bezdisje. Mos u shqetësoj, Rarity, nuk të shpëtoj mua. Ule atë poshtë, me një herë po them. Nëse nuk e ke problem, kjo është... E kam e gjithë mendja, Loshi Dragua. Në tishim për jetë mirë njëse nëse mundësirë të të konsideroje. Hidhe atë oti me luspa. Hej, unë nuk jam një lojë zakonshëm vrasës e mizesh. Se jam shumë krenare për ty. Je krenare për mua? Po. Ti e ndalove këtë. Pra vetën tënde, që të mos shkatroje po në villin. Ti je heroi im, Spike-u lozonjar. E dashur princeshë Çelesia, sot mësova një mësim të shkëlqyer rreth miqësisë. Mund të të duket një gjë e mirë kur merr shumë gjëra. Por nuk ndihesh aq mirë sa kur jep diçka të veçantë një poni për të cilën kujdesesh vërtet. Por mësova se është vërtet më mirë kur jep se sa kur merr. Dhe se mirësia dhe zemërgjërsia janë ato që të çojnë tek miqësia e vërtet. Dhe kjo ka më tepër vlerë se sa çdo gjë në botë.
E po, po thuaj se çdo gjë.